Shikues nderuar, ju përshëndes, jemi së bashku për t'u njohur me lajmet aktuale. Drejtori i të ashtu quajtur zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, ka thënë se Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe nuk do t'jetë kurrë pra një organizatë jo qeveritare në kuadër të së cilës përfaqësuesit e disa ambasadave perëndimore në Prishtinë do dëshironin ta vendosnin atë, teksa dhe e ka cilësuar pra si të vetmin mekanizëm për mbijetesën e popullit serb në Kosovë. Kosova ka pranuar draftin e statutit të asociacionit ku parashihet që i njëjti të nënshtrohet gjykatës kushtetuese të Kosovës, gjë që e pohoi këtë dënim të ambasadorit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, Jeffrey Ovenier, i cili përjashtoi çfarëdo mundësie që ky mekanizëm të ketë kompetenca ekzekutive. Mirë po, ndryshe nga deklarimi ambasadorit Hovenier, por edhe i bashkësisë ndërkombëtare për sa i përket kësaj çështje, krejt ndryshe ka pretenduar edhe kurieri më i madh i propagandës serbe Petković. Asociacioni është korniza dhe garantuesi më konkret për ruajtjen e të drejtave kolektive dhe individuale, si dhe kompetencat ekzekutive të negociuara për serbën në Kosovë, në çështjet më të rëndësishme sociale, ekonomike, politike, kulturore, zhvillimore dhe të sigurisë. Sipas Petković, të gjitha marrëveshjet për statusin e asociacionit dhe kompetencat tashmë të vendosura të popullit serb dhe Kosovës sipas marrëveshjes së vitit 2013 dhe asaj të marrëveshjes së vitit 2015 duhet të jenë në përputhje me kushtetutën e Republikës së Serbisë. Karta e Kombeve të Bashkuara dhe rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit të OKB-s duke tentuar pra që ta përjashtojë kushtetutën e Kosovës, ndonse drafti evropian për këtë mekanizëm e parashë një gjë të tillë. Pikërisht këtë ka thënë qartë dhe pamëdyshje presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić përballë zyrtarëve ndërkombëtar disa herë, përfshirë takimin e fundit në Bruksel me liderët evropian. Për ne kushtetuta e Republikës së Serbisë është e shenjtë, rezoluta 1244 OKB-s është ende në fuqi në Kosovë, pretendon Petković, duke shtuar se OKB-ja dhe asnjë konferencë mediatike as duke u referuar gjykatës kushtetuese të Kosovës, e cila nuk ka kredibilitet jashtë kabineteve të caktuara apo ambasadave tuaja, nuk mund ta pezullojë apo anulojë atë. Ndërkaq si të theksoi edhe Petković, asociacioni me kompetencat konkrete dhe të përcaktuara qartë për popullin serb është negociuar më shumë pra se 10 vjet më parë në Bruksel dhe asnjë deklaratë vetme dhe as lista e dëshirave të dikujt nuk mund të anulojë atë pra që është garantuar nga i gjithë bashkimi evropian dhe atë që ata vunën në shkrimin e tyre bashkë me përfaqësuesit e Beogradit dhe të Prishtinës. Kushdo që nuk dëshiron të respektojë marrëveshjet, por edhe të drejtën ndërkombëtare, të mos mendojë të pezullojë në mënyrë të njëanshme të gjitha marrëveshjet dhe marrëveshjet e vlefshme nga Brukseli, nga viti 2013 dhe 2015, të cilat përcaktojnë qartë kompetencat e asociacionit dhe të mos mendojë pranulimin e të gjitha rritjeve të dialogut të deritanishme, theksoi drejtori të ashtu quajtur zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë, duke shtuar se një gjë duhet të jetë e qartë për të gjithë, ajo është se Vučić nuk ka reaguar asnjëherë ndaj presioneve, pa marrë parasysh se nga cila anë kanë ardhur dhe sa do të dhunshëm kanë qenë. Ai do të vazhdoj të luftoj fuqishëm për interesat e popullit serb dhe për paqe në Kosovë. Kryetari i Partisë Socialdemokrate Dardan Molisha ka kërkuar nga kryerët e opozitës kosovare të zbardhin për mbajtjen e draft statusit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, të cilin u ka prezantuar emisari special i Bashkimit Evropian pra për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak gjatë vizitës tij në Kosovë të martën. Kreu i PSD-s ka lëshuar kërkesën e tij ndaj kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Memlik Resniqit dhe kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku dhe si pasiv shtetësia pra është mënyrë e funksionimit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ndjekim. Puna e fshehtë është mënyrë e kryeministrit. Pjesë e kësaj loje janë bërë dhe me Memlik Resniqi dhe Lumir Abdixhiku. Ata jo thjesht po i shërbejnë Kurtit edhe në menaxhimin e opinionit publik. Ai gjithashtu ka konsideruar se procesi i dialogut për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë ku i kohës së kryeministrit Kurtit është më i mbyllur dhe më i fshehti, teksa ka akuzuar kreun e ekzekutivit kosovar për siç ka thënë ai dëmet e shkaktuara ndaj shtetit të Kosovës. Drafti po fshihet sepse drafti po dihet. Kushto do të thoshte kryeministrin në një tjetër kohë dhe nga një tjetër pozicion. Do të kishte të drejtë sepse mungesa e transparencës nuk është thjesht fshehje e informatës, është përmbajtje problematike e lajmit, arsye fshehjes, ka shkruar Molliçaj. Por në përgjithësi procesi i dialogut për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë është karakterizuar prej mungesës radikale të transparencës. Ministri për Kthim dhe Komunitet në qeverinë e Kosovës, Nenad Rashić, ka thënë se largimi i serbëve nga institucionet e vendit kanë sjellë shumë pasoja, por duke përmendur edhe listën serbe si nxitëse të dorëheqjeve, ai ka theksuar se personalisht ka bashkëpunuar pra me këtë parti me ndikim në veri, por që sipas tij, krerët e saj kanë ndërtuar edhe murin e Berlinit, si mburoi për mos bashkëpunim. Është ndërtuar një mur, muri i Berlinit. Kam qenë vetëm për largimin e këtij muri. Ne nuk kemi fituar asgjë, deklaroi Rashić në qendrën mediale në Çaglavic ku është mbajtur debati me temë, një vit pas largimit të serbëve nga institucionet e Kosovës, çfarë fituan dhe çfarë humbën.
Ai tregoj se me largimin e tyre kanë humbur profesionistët dhe tani po mungojnë edhe në punësit e licensuar dhe të kualifikuar. Ata që janë larguar nga institucionet nuk është dashur që të largohen. Nuk e dia kanë mundësi që të kthehen serbët në veritë Kosovës. Së pari ne kemi humbur njerëzit e kohën, kemi nën punës profesionist. Tani duhet t'i kthejmë gishtin vetes dhe me sa kemi mundësi të ndryshojmë. Largimi i serbëve nga institucionet e Kosovës vitin e kaluar çoi në një sër krizash në rajon ku jeton popullata e shumicës serbe. Përveç njerëzve në gjyqësor, polici dhe administratë dorëheqje kanë dhënë edhe 4 kryetar komunash në veri nga radhët e listës serbe. Megjithatë, lista serbe në mes të tetorit ka njoftuar se është e gatshme të marrë pjesë në zgjedhjet në komunat e veriut të Kosovës, edhe pse nuk janë plotësuar kushtet prapë e mëparshme për kthim apo pjesëmarrje në këto institucione. Serbia do të mbajë zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare më datën 17 dhjetor, të dyta në më pak se 2 vjet, edhe pse presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, pra edhe partia e tij progresive serbe së bashku me partnerët e tyre të koalicionit kanë një shumicë të qëndrueshme në parlamentin serb edhe në shumë komuna, ata megjithëse kanë vendosur të shpallin pra këto zgjedhje të jashtëzakonshme. Ndjekim. Vlerësimet janë se zgjedhjet e reja vështirë të forcojnë praninë e Vučićit në parlament dhe se ai me siguri nuk do të fitojë me shumicën. Mbi të gjitha, ka një probabilitet të lartë që koalicioni pro-qeveritar të humbas Beogradin, ku opozita pro-perëndimore po fiton terren. Por për të parandaluar një fitore të opozitës në kryeqytet, Vučić u detyrua të ndërmerrte një hap që deri më tani e kishte shmangur me kujdes. Partia Progresive Serbe, së bashku me Partinë Radikale Serbe, pra të Vojislav Šešelj, do të dalin në zgjedhje në Beograd dhe disa komuna të tjera. Zoran Stojković, profesor në Fakultetin e Shkencave Politike të Beogradit, tha se ky lloj bashkëpunimi vendoset për të ruajtur opozitën dhe për të shmangur humbjen e votave. Ndjekim. Edhe pse presidenti serb u tha gazetarëve se nuk ishte mundësi që Partia Progresive Serbe të formonte një qeveri me radikalët, të cilët janë të ashpër kundër integrimit evropian të Serbisë dhe në favor të bashkëpunimit të ngushtë me Federatën Ruse, lideri i radikalëve tha se Partia Radikale Serbe ishte gati të hynte në qeveri, nëse nevojitet një koalicion më i gjerë në nivelin e republikan, nëse progresistët nuk mund të formojnë një qeveri vet ose së bashku me socialistët. Por nga ana tjetër, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u shpreh se ne mendojmë se Serbia duhet të mbrojë rrugën e saj europiane dhe marrëdhëniet e saj tradicionale me Rusinë dhe Kinën. Në të njëjtën kohë, zgjedhjet u japin autoriteteve serbe justifikim për të shtyrë negociatat me Perëndimin për një kompromis me Kosovën dhe sanksionet kundër Rusisë. Zgjedhjet e mëparshme parlamentare në Serbi u mbajtën një vit e gjysmë më parë, në prill 2022. Si rezultati këtyre zgjedhjeve, Partia Progresive Serbe SNS e Vučić mbeti pa shumicë dhe u detyrua të krijojë një koalicion me aleatën e saj tradicionale, Partinë Socialiste të Serbisë. Megjithatë, për 6 muaj pas këtyre zgjedhjeve nuk ishte mundur të formojë një qeveri e plotë dhe kjo u bë vetëm në fund të vitit të kaluar. Por dëshira për të përsëritur këtë manovër është një nga arsyet përse këto zgjedhje të reja të jashtëzakonshme. Vučić ende beson se Perëndimi do të ngopet pra me luftën në Ukrainë dhe do të shkojnë në negociata paqeje. Kjo do të thotë se ekziston mundësia e shtyrjes dhe mosvendosjes së sanksioneve ndaj Rusisë për të mos prishur dhe marrëdhëniet me Kremlinin. Falë zgjedhjeve të jashtëzakonshme, autoritetet serbe kanë mundësinë pra që çështjet e pakëndshme të shtyjnë deri në mesin e vitit të ardhshëm. Ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës në Bosnjë-Hercegovinë Michel Murphy ka thënë se shteti që ai përfaqëson do të vazhdojë të vendosë sanksione ndaj aktorëve politikë që bëjnë veprime antidejton dhe antidemokratike. Ndjekim. Sanksionet janë një mënyrë për të mbajtur individet ose bizneset përgjegjës për sjelljen antidejton dhe antidemokratike. Ne do vazhdojmë të përdorim këtë armë, ka thënë Murphy, pa kohë pasi që SBA-t kanë sanksionuar fëmijët e presidentit ultranacionalistë të Republikës Srpska Milorad Dodik dhe ky po ashtu është i sanksionuar. Duke potencuar se interesi i Shtetit Bashkuarat Amerikës është një Bosnjë-Hercegovinë begat paqësore brenda institucioneve euroatlantike, diplomati amerikan ka theksuar se vendi i tij nuk dëshiron një konflikt të ri, ndarje të reja apo probleme në rajonin e gjerë të Ballkanit Perëndimor. Kur vërim se politikanët, partia apo aktorë të tjerë po punojnë kundër këtyre interesave, të cilat janë interesa të përbashkëta për ne dhe qytetarët e rajonit, ne reagojmë po Murphy. Dhe së fundmi, duke folur për zyrtarët në Bosnjë-Hercegovinë, të cilët tashmë janë nështruar edhe sanksioneve amerikane dhe vazhdojnë ende të mbajnë poste të larta dhe vazhdojnë të njëjtën politikë destabilizuese, ai vlerësoi se prokuroritë dhe gjykatat vendore duhet i mbajnë ata individ përgjegjës. Sipas tij, kjo nuk do të thotë se Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk do të veprojnë kur ta gjykojnë të përshtatshme. Ne me kaq po mbyllim për sot, të nderuar teleshikues, bashkë do të shihemi sërish në takimin e radhës.